Lajmitrisht, tre shqiptar japin fund jetës, njëri ishte vetëm 27 vjeç. Publikohen detajet rëngjese. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur gjatë kësaj dite. Burimet zyrtare nga policia e Tiranës kanë bërë të ditur se një iri ka dhënë fund jetës. Ngjarja ka ndodhur në rrugën Andon Zako Çajupi në Banesë. Ky është rasti i tretë i vetvrasjes të ndodhur gjatë kësaj të hëne. Rasti i parë ishte në Gjirokastër dhe i dyti në Përmet. Policia Tiranë, informacion para prak. Data 15.3.2021, rrethorës 13.30, në rrugën Andon Zako Çajupi në Banesë në gjendje të rënduar psikologjike, dyshohet se është vetvrar me armë zjarri shtetasi me inicialet MM 27 vjeç.